E dini kur u themelu në Kosovë? Mes dhjetorit. Dimni vjen nisaj në Shqipëni dhe në Kosovë vjen njëjtin muj, besaj atjes. Ose me ndryshimet e kurtit në shtaj ndrojnë edhe stint, po s'po besaj halo. Nuk ma mërme. E sigurisht t'i shikon ju të besimi i përndrit t'i shikon ma mërme. Kurti është djeli dhe këto planetet tash cilën rrëth Albini. Edhe tash ma si PSD-ja aso është aty, kjo kokaina... O, na, edhe më së mujtë, edhe më së kohë... Kohë ersira, dhe, po. Se kohë matë kompleks. Edhe kjo princi ersires. Kështu. Se t'i shkom për së dëja, i shpëndrit... Êshtë rren, është rren, me thonë 69% në konsumatorve nuk e kalojnë 600 me kilovatëshin. Êshtë rren kluze, thujnë anë i kana. Pura rren. A di pse? Kështë e ka ju? E kecit. Jo, këtë dhe bëzhala që ka gjakova. Edhe kështu. 69% konsumator, keci, nuk i trajton qytetar, po i trajton orat e rrymës, shtëpit. Qdo shtëpit që ka orë është një konsumator për kecin. A i dini sa shtëpit zbrasta e në Kosovë? Pa u shalë mi afut, janë 100.000. Pa u shalë. Do me thonë, paramenu. S'kemi nevoj t'ja futësim pa u shalë. Po i ke morë të dona nga komisionin energetikës të PSD-s, apo? Shpijat e zbrasta nuk japin komisionet energetikës. Po ju i një ekspertat mdhaj. Po ju, unë pëtpys. 69%. Ju ekspertat e mdhaj të energetikës dhe komisioni juaj i partisë juaj shumë të sukseshme. Po tani, o, on kashi. Po, gjendet edhe energia nuk kanë bojnë. Edhe njerëzit janë të klerëfarë, din se që do të mdojnë për arsye se prek gjepin direkt. Qërku se janë të klerëfarë, mos me ofendojmë inteligencën. Qërku për rënë kjeci. Nëse dënë mës me ndodhë ofendimi inteligencët, bënë mës me folë qatë shumë, se shumë jetë të folë. E kjo është ofendim mas nej për inteligencën e qytetarëve. Nga një parti social-demokrate, e kam përndër me thonë shumë po përndër. 69% me thonë që si prejk është rënë. Qështash, ka shumë shtëpit zbrasta, të cilat me bomi ishtin logari, e ullin mas nej atë, e shtojnë që 69% shumë e konsumatorve. A si këni ishtin logari ju komisioni energetikës? Dura pak, kërim, dura pak. Kështi Albini. Edhe, do me thonë, na në emën të tyne, po thonë që qytetarë si prejk, kjo është rënë. 600 megavatëshi, po, nuk ka teori një familje 4 antarëshe me jetu me 600 kilovatë. Po, verës. Ka teori nëse i lidhë me termokos. Verës po, nëse edhe me termokos me bomi lidhë. Ose nëse nëzhet me du, edhe kamu si qifti, jam. Një familje 4 antarëshe është në Prag, 800 e mërinë, bëvakite. Jo me termokos. Edhe me termokos. Përmbyllet se pastaj po kalim përzerit e përzerit. Edhe, që ka janë të bo këtu, do më thonë parat e qytetarve, dy fesh po taksohemi. Taksohemi nga subvencioni qeveris që paguat me taksat tona, edhe taksohemi po ashtu nga rritja direkte e qmimit e energjis, e cila ta është ka me qenë për një vjetë. Nuk ka me qenë për këse, për këshkurt. Edhe që ka pëndodhë të shtëpit sëtë moderne, lagjet me luksoze, lagjet ku jeton presidenta, ministrat e kurtit, shefi kabinetit kurtit, Marigona Hill, jenë shtëpi smart, të izolu me mirë, me panele solare, aty në bëvakis ja umrinë 600 kilovatëshin. Edhe paramendotash, me pare të qytetarve të varfër të Kosovës, subvencionohet energjia e Marigona Hill. Kjo është e vërtet, kjo është barazia, kjo është e majta që e ka sjellë qeveria kurti, të cilës tash disa fatkeqësisht i besojnë, që është tash mështë flasim e emna se po i dhënohën njerëzit në studio.